Hej Shippie, jag kommer video till räcka tradi genom att kutta apes en aktör med Kristin och med Vikenen. Hello, hello! Kishim kopa bo, what the fuck, kishim kopa bo parkura edhe tjerës të këthym për nostalgji. Se rruga hajrit atjerë na futi në për rrug të Shqipëris kjo. Në për ferra! Pyp malë tani, opa, fëturova. Oh! Ape Vikenen si fi. E pesi. O, zot, t'eshte pash të fiturua nej. Hello, Sony. Mërëm qesë, Kristi. What's poppin? Brand new widget. Kam opcione. Se e të mos slipstream? Nuk e di se qarë slipstreami dhe... T'esh, nga dalëson mua t'jep shpeci ty. Oh my god. Pa besu është me Sony a foti. Kam driblu. Okej, o, tani fillo parkuri. Po ti nuk e di po më po t'malkoj atë mraba, për ne u pengove të shkëndë t'i edhe me kërë. Mas. Kam, aj ma lirë, dhe s'në ndihë. Qërë kërë përdo që fërë? Bugadze. O, Krist! Purkin, ojo. Mërë pafshën. Dori këthejmë, dori këthejmë. Dori këthejmë pa jo më. Qa të shë më bërë, vi kënë gjasme do shtytë e mu, gjasme. Dhe duk vetë ja në nivellin tim. Kristi! Toni! Vajde, nuk tërdzova? Tërdzova? Yes! Tërdzova qëllimin, a, radhe vikina, perfekt për mu, më shumë ko për mu. Edhe mund të vazhdoj këtu në këtë veni në qëdiqëm, okej. Tu qatë pësa fjerot për... Po më të e pof shpik në hajrit. Po më të e pof shpik në hajrit. Hajde, pëp, okej. Kusht. Me kilometra për para, my social distance ve ju. Se kam kap checkpointi, po. Ti social dhe shkoj në një mision. Në respektoj regulat e di Ramës. Lordit ton. Madhështor. Supram. A për në Shqipër si keni ma ato regulat, vësh në Belgjike. Ore, ku është kymë? Nga i kënë oj idiot, jam këte. Kush? S'mora checkpoint e lese, po këte nga është. Oke, në. Në kam e të këtë në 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 këtë. A të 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 tërra tërra tëri. Kësi u ka pulle atë, si vëshën kotet të pulle. Po paj. Pulle atë jetit po e tuj e tuj e tuj. Rajnë, tekti, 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 tekti. Shhtë. Hajde. Po e këndëm këtë këngë gjithë qefë se e dim shumë i që soni dhe e përës. Shmu në me pre. Kusho? Tu pen gjanën tërërë me te kina va. Asa. Mandin. Mas të jep të mënu me fukusu all again. Wee. Po, pëse ka po pëjmën atë në mes? Legini më të. Të ndimoj mje di. Ka jeni jo, më herdhe, o zot. Mra pa. Gjemi zoni. O, zot, o, o, pëse egziston, o njëri, njëri pa vlerë. Të menda, ej, ej, të këtë nga. Të. Veserisht pula. Legend. Gjiri dedit bitripi nëjë në. I ka marrë gjithë pula të. Nuk mund t'jem unë i dyti, nuk mund t'jem unë i dyti, okej, jam i pari. Swiper mos të merë, swiper mos të merë. What the fuck? Son po bërë prap gëta pesi në të në tjetër dhe e bëjmë spanjisht që shbra që parë me ndorën. Ozu. Hello Sony, gjithë e ku shërdi prap atë e për ta futë. Naaa! A të të pafshë. O zot. Si gjepshë. Krista, djatë shprejnë që e kjeti jo të ta futë? Yes, e di. Po të ma the. Të hepshë pa futë nga mra pa mu? Në ta fës nga para. O, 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 o! Për qa do, për drago? Naku, Vikina është taj kry! Bjerë, bjerë! Bjerë, o, i legjene! Ra! Ra! Yes! Në funë, ra! O, t'i legjene! Qa skuze? Qa skuze këtë tjetëri? Vikina! Hajt, Vikina! Bye, bye! Una randa që këtë? Sa doja ta galoja ta bëja ka stilë që... Kush është para me jetë, një Sony? Sony, kok bidon! Sa
Sound i biberon. Ale i vza kokën të gjinë. Ale gjinë më. Deshat pas ty. Au, kush na mbas. O zani. Hapi që kapë ta marrë kthesën direkt. Ishte qëllimi im, bo. Zoom. Këtë ngeta që këtë këtë topi kuq. Me qa su pëzdojt që bo në unë? Qa e shëtë të bo gjasme? E o mirë ti da shikot. Okej, Kristi o para, kështu që ma mirë gjendja. O i legjene muti, o! O! O zot. Se eksiston? Se më halkove, për ne mund të kështë e kaluet. Po të të kam halku zotë kur krijove, për hajtë. Oj, në genë muti! Lëmë është për frimë. Po zotë, sa bëj birun, direkt vjen vikenas nga zgjëja dhe... E e ki lavda. O zotë. Na, ndini, shto lanë. O, truni im, pëtështë. Gjallë me m'kallë! Edhe këtë digje të shamja beqarisë, o sonë qa. Palinderin! Isha tu majt aty në pik të funit tjetës, erdhë Kristi e thët, di qa bëj bëj. Bim bashkë po hitë shfarë, da shetë. O, sa romantike. Kapet bim prapë. Kena 2 orë këtu, vëtëm sa për informacion. E dim shumë mirë. Qa ishtë atë boje tjetra? Qa su pëzot? A ti ap gazën ose nda shqipa dash? Ska nevoj. Mirë falimderit. Ropshti në të njëra egzime, Marq. Go viktima, ra. Pa. Jam të me gjithë e jemë. Oj, rënç. No. Lutem, Chris. Si! Ypa. Paj do pi vetë, ska nevoj, ja. Apo ta edhën? Ide. Ka që se edhën posohë dhe ti. Hade, e ke drejt farë, e ke drejt farë. No! Shpërshindroj sa të vi unë. Shpërshindroj sa të vi unë. Po bëj ma si gjekë shu. Rap. Do vi prap, ti e shpi. Ashtu! Partizani du përshkon të kamë përshkon e një dorë. Hej, hej, hej. No, no, një la. O zotë, vesh për të futme. Kristi, vesh për të futme nga mra pa funksionon. E, po ta shi. Dos do tani të lutë. Kastile i ka se e pash e ndija që... Kuda i qeshi person së që ta futa shmyrë. Ata vje shara! Qa pa të shpresa që të më njërish gja? Jo, dhe të tive, të unë të qatë në. Po më ndoj do të... E ma në vrojt afe. A ma në vrojt afe. Qesh më këtë kamerë dhe... E majta më shkon të përdi afe. Shak, jo! Targ muti, ej, no, vikend, no! Hëtë legjene muti, që eksiston? Zduku! Hej mërë pa do bishme. O, legjene. O, sot. Ma këtë e qikë para kolpin të apus nga parë. No. Puta madre! I don't know, man. Sometimes I don't wanna do mar qiftin e do dat për gja. What? O zot, qa ke kujtu? Qa ke kujtu? O, makin ordiner, o, kancer i makin, makin kancer, ma. Këtë makina kancer, vetëm këtë makinën ti me kam pa. Këtë si makina jote është një... Kisha le, vetë parën e kisha kry. Makina jote është një kulore banane këtu në Shqipëri o sën. Ata taj bananës po t'i e qesh lëkurën, ha, ata e barda në. E di e kam prona. I bëllon shumë keq, po t'ala. E di e qesh bananë. Po t'i tjetë në qapate. Ate bananë e në bangoj. Jo, ti po të mi keqe. A, hiro t'a shikot, kare. Fanderit, kërës fanderit, respect. Jo, do mirë anë në majt, po t'pash që ngetët ashtë ne. Ishte shumë tempting. Ti bje veta, po qatë vendi.
ushrave. Un. Edhe un. Më lini ta qaj. U bët që rekore, ha? Kujtojmë që u bët që rekore. Anë zot. Falinderë të soni sërisht. Ja, darë këto. Ka të bukur atë. Ka të bëti oft keqen të kalume së bugu. A do të vitat një mëj? Po gja pami, hajde. Mirë pyrë, ha. Hadale. Më mirë që më rrinë atë e këtë këtë thotë. Hadale më mërë hopa, burë, hajde të shumë. Një pi që i kranë, ose mje për rotën në rast i këtë këtë. Një pasirë. Ando të t'jap marshin. Në hapi që i të dilë. Dët! Rapa rap tap hap tap hap! Në skibiri pap pap. Era pum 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 pum. Kia. Pum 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 pum. Shht. Bum bum. Racista po shoni. Komunista. I kështë të erda, ka dhash gaz. I'm only one. Guess who made it? Guess who made it? Guess who made it? Kjo mund bësh e cheat. Kjo mund bësh e cheat. Cheat? E prova pa dashi të bësh me hile. E prova pa dashi dashi. Mund t'i bësh skip gjithi, rrëshqivi që këte mund pëjtë një sekunda. Hajde boje. Shife, nga këtu të platforma gri. Po, mund është ama. Se bëjë thë ti? Shtirë me nalu makina në vend. Ah. Hajtë, kalu bukur të një. Ju uroj suksese, të më te ishme në jetë, si ajo fleta lefdrimit, a qaj. Suksese në jetë. Nuk thot suksese, ku thot suksese në jetë? Po ku t'i gjohon da, ku t'i... Ta thosht letra lefdrimit atëm, kështë e kap depresionin në vend. Suksese në jetë. Pse gjas pësin depresion t'ja? Në t'ati more, s'ka që të duhem, po suksese. Ishtov do t'gjit. Okej, u teleportum edhe erdhe në... E bëri vikena, asaj bëri vikena. E bëra unë t'gjit. Edhe jo t'a shifte është pa... O zot. Nore, bëra në rrugë normali. E unë në rrugë normali, unë i gjit. Chris, m'jep njerë sy pëse jeton vikena. Ku di unë pëse me jeton ti me motor? Ka shy, një bit. E qik që unit. Pëse me rëfrym t'i shpejt. Që kemi të gjame, thoi pra. Këto fakt pytje të bom. Që u preke? Ta mam. Tu të cikus për eksistojmë, ne. Që ke veçan. Okej, ta një jam bom, no. Unë s'kam ledhë dhe kam shtirë me këtë. Ju të raf pa nukla ishë. Jam bot jetpack. Jetpack. Ti marovët gazi që këpa. Vë të vë. Mamut o shurë ka mas jetpackut. Mamut? Aha. Mamut një dik, bitch. Të fëturu me mamut. Parim dejt, respekte. Elka. A, zat. Sponsorizim falas. Lale me të qajo e Elkës. Me të plas gaz një shpime. Me pat dritare të mëll. Të qa Elka të qa bytha, së tonë kot. Apo së të thotë kushka. Jo, jo. Elkën mund të merje me një Zeus, edhe e vendosje Zeus në poshtë, Elkën tipër. E shkondë si gjyllë edhe pas të e vrapurë. Mere! Nuk e mori. Kujt i binden koka e linte sa katë, po. A. Mënen Hatigje... Moj Hatigje, moj Shami kuqe. Së dhja fare, e pashë prove jetpack në këta. A i halove? Jep. Rrugës jam për të kaluë, se pa e manovroj mirë. E kam fjallë atë levelin e pa mundë. A, pa. Pa të kaluë edhe që parë. E viktima? Nuk e ka kaluë, e? Nuk e ka kaluë, e? Oh my god, Blanko, le dhoka mamos me vërte. Op. Mamos vizë. Jam thjesht njëri perfekt, Daku, jam njëri perfekt. Jo, nuk jo. Ose da bështi perfekcionin e mara që këpoj një tjetër. Okej. Edhe u teleportova, edhe nuk e di se ku po ike, a futa drejt e ajrit. U futa të rreth i zjarrit. Pia! Oh my god! Ne bëmi jetpack prap. Harlop që e dhim shat plat. E, kam që këpoj t'i poshtë se t'u dit për zbrit, si zbritet më këtë? Me vëgjine shenë! You gotta go! Wingardium Leviosa! Chris, a jemi i e Chris, në s'ke nevoj për ndim.
E pritit do bëjmë çka krimin as Harry Potter. Vi kem bëj çka ta shushkë që a bën. Nuk është Leviosa. Po si po gabim, Leviosa. Jo Leviosa. Parava, fat, mora the Rodin. Edhe pas e kjo bën atë, e thotë djalit i ardhur që. Bëj ti më përgjithësisht se ti këta bëj kaq mirë. Kaloj kanë këtu. Gabim Leviosa. Në ngrita e fukle, pas në magji, filon muzika Harry Potterit. Po nuk e di se dje. Edhe të gjithë jetojnë të lumtur për gjithmonë. Deri sa Kristi fol edhe më hum koncentrimi mu dhe unë huma. Yeah, aje është qëllimi. Është përshindrosh Sonin me... Po fol për Harry Potterin videon time, what the fuck. Harry Potter ship go dead fuqishëm. Da, ku më rrës pje, kur tjeni ju të parë, dy fol për këtë i serien Dragon Ballit. Me si po pres, me si po pres. Ike... Kur t'i zi po prezësimi pari. Hajde, hajde! Okej, okay, jam rejna në rrath. Vikena, do me tarnë me jetë parë. Jam në kokë poshtë, si me zbrit. Jo. Okej, okay, i ka parë, ambra. Gjene, jam në kokë poshtë. Okej, okay, kallë. Quna, goca, qa tjeni ju, transgenders, qa tjeni? Sa po e kallëm? Unë jam helikopter! Helikopter, ufta rakit, 4100. Tamam. Shu që... Kjo garo kry, unë i pari, Kristi i dyti, Vikena viktima. Dhe kjo ishte video, është përshkët për qipës, arme me bu like e subscribe. Shena video në radhës, bye bye. Shka nuk të bo më gat, du mush me pare, kat për mi kat. Mus mu afroni, rini pak më lark, mus në detyroni me bo prat më kat. Nishte ka të shka nuk të bo më gat, du mush me pare, kat për mi kat. Mus mu afroni, rini pak më lark, mus në detyroni me bo prat më kat.